Xheneta në njohje të re? E vërtet. Teksa të gjithë mund të jenë duke komentuar ende për gjestin i cili shpesh po e përmend, e po i përmend brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania, Xheneta duket se ka kokën vetëm përpara. Krahas punëve të shumta dhe angazhimit të ri si opinioniste në panelin e trotuar në Diell, të reja ka edhe ka personalja. Prive mëson se Xheneta po e shijon një njohje të re. E kush është personi në fjalë që po i merr vëmendjen e me shumë gjas e thë zemrën finalistës së Big Brother VIP Kosova 3? Ajo është shqiptar, por me banim jashtë vendit, në Evropë. Teksa të gjithë po merren me të në Kosovë e Shqipëri, Xhenetës, shënjestrën ja paska vendosur dikush më larg. Tani, po e kuptojmë se kush e llastoi Xhenetën në udhëtimin e fundit në Zvicër. Përpos shqiptar diasporës, mashkulli, ende misterioz, të cilin po e njeh këto kohë, mund të thuhet me plot gojë që qenka edhe dorë lirë. Eh, ku ka ma mirë?